Një vjetor i ndarjes nga jeta i autorit Moikom Zeqo ka bërë bashkë disa nga figurat më të rëndësishme të jetës politike të Shqipërisë ndër vite. Në këtë përvjetor është promovuar edhe libri i Enver Kushit, dedikuar të ndjerit Moikom Zeqo. Tu në mlodhi këj njëri mas, shkot Moikom. Me Moikomin, titullin, patafatin, ta përkëzoj Moikom. Në këtë ceremoni morën pjesë edhe dy ish-presidentët Bamir Topi dhe Alred Mojsiu, të cilët vlerësuan kontributin e Moikom Zeqos. E konsideroj Moikom Zeqon pa dyshim njeriun më të ndritur të eksperiencës time intelektuale, shoqërore, politike. Këtë takuar këtu edhe me trishtim për të përkujtuar një vjetorin e largimin nga jeta të mikut dhe eruditit tonë shqiptar, Moikom Zeqo. Arta Dade soli në vëmendje anën e autorit si ish-deputeti i Partisë Socialiste, duke e konsideruar atë si një person të drejt për drejt, jo vetëm në marrëdhëniet ndërpersonale, por edhe në sferën politike. Shpesh flasim për politikën si diçka që duhet jetë hipokrite, si diçka që duhet jetë e pavërtet, si diçka që nuk duhet bëj atë që thotë. Moikomi nuk ishte i tillë. I pranishëm ishte dhe djali i Zeqos, i cili theksoi se i ati, edhe pse jo më fizikisht, vijon të jetoj përmes veprave të tij. Për mua Moikomi nuk ka vdekur në aspektin si e kuptojmë ne konvencionalisht. Unë përdit lexoj veprat e Moikomit. Moikom Zeqo u nda nga jeta më 15 qershor të 2020-s, duke humbur betejën disa vjeçare me leucemin.